Passo Mondial në Top Albania Radio. Përshëndetje gjithë miq të Top Albania Radios dhe Digital. Na ndiqni edhe nëpërmjet Super Sportit sot tek Super Sport Njishi, ora 2 deri në orën 3 do jemi bashkë për të diskutuar për ngjarjet e botrorit me një Super Francë, me një Haaland që shënon golin më të shëmtuar të jetës, kështu siç ka thënë dje, dhe me Meksikën që është bërë një kundërshtar shumë i rrezikshëm. 3 skuadrat e fundit që u kualifikuam. Jam me Livian sot. Përshëndetje të gjithëve. Alketi na bashkohet ditën e mërkur. Përshëndetje Glend. Dhe Lorenzo Mini. Përshëndetje gjithëve. Dje përsëri një karton i kuq për vendosje dore përpara gojës tek ndeshja e Meksikës me Ekuadorin. Sapo e diskutuam ajo ishte inkapim, mos gaboj. Mbrojtësi Arsenalit. Në ka gjë që nuk më pëlqen, domethënë ku po shkon futbolli është pikërisht kjo. Sepse është hipokrizi, po futbolli po merr një rrjedh, një traj, përveç se mua nuk më pëlqejnë shumë gjëra që duhet të marrësh me barkod, e ke parasysh të dhënën e informacionit, e të shkosh të paguash me kartë krediti biletën ose të regjistrohesh me email. Ku ka më bukur se kjo teknologji? Ku ka më tifozëri të organizuar. Nuk ka më tifozëri të organizuar, nuk ka më tifogrupe. Edhe unë isha pak skeptik si puna jote në fillim, po diti që po fillojmë po m'pëlqejnë këto rregullat e reja. Shko, për të lizur është më thjesht, edhe për të kontrolluar njerëzit, por këto tifogrupet nuk shkojnë më të bashkuar. Në 2018-ën po dëgjoja dje një intervistë të Maradonës. Kishte parashikuar që në botrorin e 2026 Amerika do të bëjë futbollin me 4 pjesa. E çuditshme. Maradona. Diego ka qenë Diego. Po si ka marrë idenë ai vet? Jo ai tha. Amerikanët thonë do ta bëjnë ndeshjet e futbollit do t'i bëjmë me 4 pjesë. Dhe ashtu po ndodh. Çfarë nuk më pëlqen, 8 vjet përpara. Çfarë do lloj gjëje që ti ke thënë Glend, Çfarë do lloj gjëje që ti ke thënë, ti e ke mundsinë, diskutuam dhe me Lorencin, mund ta ndalosh vënien e dorës dhe të kapësh nga labjalet, hapjet e buzës edhe të kuptosh se çfarë ka thënë. Sepse këtë shme ka ligjëruar. Ka dalë ligji që me çështjen Vinicius Prestiani, por ti nuk po ndeshkon gjëra absurde don. M'fal, Messi është ai që është, Messi është shumë i madh. Por ti nuk ndeshkoj Messi me karton të kuq, vetëm 3 ditë mbasi kishte nxjerr 3 kartona të kuq për shumë më pak tek ndeshja Algjeri, ndeshja Meksika, Afrika e Jugut. O Glend, e di pse ti nuk edhe karton të kuq Messi ti nxjerr karton të kuq, i ka pis edhe Almironi. E di pse bashkohet me Alketin, ose karton të kuq Messit. Jo, dakor, ja shikoj edhe ky është bërë pjesë. Nuk ka dallim. Duhet të ruajmë ato që quhen pasuri kombëtare e futbollit, pasuri botrore. Ore jemi për drejtësi aty, zotëri. Shumë i keq. Po lere ke Lionel Messi ngele ti për të gjetur ato në kuq apo ke Ronaldo. Patjetër, po siç janë barabar. Edhe lexoj mediat edhe ka pas një revolt dhe sidomos transmetuesit janë ankuar, sepse është e pafalshme, po shtërsia më e madhe këtij botrori konsiderohet pikërisht ajo. Kush që kam shehur përsëritjen, asnjë njeri nuk e ka parë live përsëritjen. Përsëritjen e episodit. Jo, replay nga ditën tjetër aty se dha në fush. Pse sepse nuk e ka dhënë edhe Messi i irrituar i ka thënë çore se s'bëra që çoçë s'ke asgjë. Pa mirë i ka thënë çoçë tani. I theu këmbën në shkatën. Messi ka psuar goditën e tjetër se për aq dini nisa kemi ne. Edhe se kam lexuar një gjë. Ja zëri pa fajsisë. Zëri pa fajsisë. Jo, ju e dini, jam andej. Cili ishte arbitri? Me thuaj emrin? Është një ai që mbahet dëgjohet më i mirë, Marciniak. Tani Marciniak ka luajtur në 6 ndeshje. Çuditërisht koincidencat janë që luan gjithmonë në ndeshjet e Argjentinës 4 në 6. Ka qenë në Shqipëri. Marciniak ka një episod që është i tmerrshëm, por do ta gjejmë se e keni në YouTube. Finale kampionatit. E keni në YouTube. Episodi i fundit, minuta 8 shtesë, korner për Argjentinën. Në Franca e dini, ka lojtar të shpejtë dhe niset shkakton faul nga mbrojtësi i Seviljes Acuña ndaj Komanit. Komani ngrihet dhe vazhdon aksionin. Dhe pamjet e kanë live, është e pavdekshme. Marciniak që kap nga krahu Komanin dhe me Hugo Gonzalez. Po pse merrni? Pavdekshme jo të ta them. Thënë me Messi. Në fakt se emisionin e ke paso. Më lër ta mbaroj pra. Me Hugo Gonzalez ta rregull i ka 6 vjet që është hequr lejimi avantazhit finalin e botrorit minutën e 8 aksioni i fundit 3-1 Franca dhe Marciniaku e kap nga krahu Komanit. Dgjoj. Çka ka kaluar tani, mos po u mirë, them. Po shumë disiplinës, nuk mund ta ndeshkonte me pamjet e regjistruar mbrapa një ndeshje. Nuk ka asgjë me Messin, thash Messi është shumë i madh. Messi është një anë. Arbitri tjetër ai Oliver Rimori atë i tha i jepi atij tha mos e zgjat penalti për Ganin, Gjermania shkojnë në shtëpi, ka shumë gafa, ka gjëra të mira. Gjithsesi është koincidencë shumë e lezetshme kjo që ishte i njëjti arbitër dhe në finalet të botrorit dhe në hapjen janë përcaktuar 3 çifte. Francë, Paraguay në raundin e ardhshëm, Marok, Kanada dhe
Brazil, Norvegji. Pret të njëjë kundërshtarin Meksika, sot do njëjë do jetë Anglia apo do jetë Kongo. Ndeshja do luhet në orën 6. Ndërkohë, dje në konferencën e shtypit bëri përshtypje një fjali që i than Aguirres, trajnerit Meksikës, mbas ndeshjes, festë e madhe jashtëzakonshme, por ka pasur edhe një tragjedi atje, pasi nga rrëmujat janë mbytur, duket 3 tifoz kanë humbur jetën, është një situatë pak e ndezur në Meksikë. Trajnerin Aguirre pyetën pas ndeshjes, ç'a do tani mbas saj fitore? Se mos gaboj ishte era 40 vitesh që kalonin një raund me eliminim direkt. Dhe ai qëndroi kështu, është dhe burr zotëri, ai ka qenë në Spanjë. Ka qenë në Osasuna, më e kanë nxjerrë në rang. Tani dua pak uiski tha me akull. Edhe gjithë gazetarët vëllë duke qesh për arritje, por entuziazmi që kanë parë ke Meksika, ke gjithë qyteti, ke gjithë lëvizja, se sa e dashurojnë ata futbollin, është një gjë e jashtëzakonshme. Kushdo që do shkojë atje, Kongo apo Anglia, atje do vuajnë pafund. Ata janë një skuadër jashtëzakonshme. Receta e suksesit, sepse edhe meksikanët pas kanë shumë dasi ndaj tyre. Nuk lejonin që të merrnin futbollistë që të luanin nga Argentina, nga vendet përreth. Po, e kanë ruajtur për atë. E kanë ruajtur atë traditë që kanë basket, por vjen ustaj dhe i thotë, shiko, më keni thirrur mua, do bëj ashtu. Edhe merr më të mirët që kanë lindur jashtë Meksike, që kanë lindur në Argentinë, në vende tjera dhe krijon këtë bërtham. Dhe grupi është shumë i mirë. Quinones nuk duhet luante, s'ka lidhje, ka lindur në Ekuador. Më kupton, është goleshnuesi më i mirë. Theu Cristianon i mori pusnart në historia e Raul Jimenez është e jashtëzakonshme. Bëri gol fantastik. Çfarë gol. Ai ka bërë gole. Sigurisht stadiumi më duket sikur bën gol. Meksika e ka pas atë mënyrën dinamike të lojës, por ky i ka dhënë akoma më tepër prioritet edhe lojë, sepse ka filozofinë europiane. Ka filluar pëlqej Meksika. Osasunën përpara 20 vitesh e ka hequr Hamburgu në tur për eliminator. Më duket shumë fisnik si trajner Aguirre. Më duket shumë personazh i mirë kur e shikon ashtu si Bonacion, si Ancelotti. Trajnerët e përvojësuese nuk është se kanë shumë aspektin taktik, te Franca dje u çuditë që Deschamps ka ndryshuar. Po lexoj edhe një statistikë ai kishte bërë një lloj menaxhimi të grupit pozitiv, pra kishte fut nga 26-25 lojtarë kanë zbrit fush. Pra, është munduar që ti mbaj të gëzuar të kënaqur të gjithë. Dhe tjetra, është skuadër që shënon gola nuk pson. Është ajo dhe Spanja që nuk kanë psuar këtë vit. Është çudi. Meksika ka shnuar në rast se Anglia kalon, pra një Angli Meksik. Në raundi tjetër do ishte super ndeshje. Spektakël jashtëzakonshëm. Që është dhe vulkan atje, stadiumi. Po Meksika prap ndeshjen e radhës do luajnë në prap në Azteca atje. Po Enkas janë. Është një favoritizëm. Jo Enkas edhe. Jo, po ata e shfrytëzojnë se ata kanë plus lojtarë. Enkas është bërë kur është hedhur shorti, do favorizohen vendet. Kanada e humbi këtë privilegj, po e shfrytëzoi gjithsesi se luajti mirë ndeshjen. Humbi doli e dyta. Por do të kishte qëndruar në Vancouver. Këtë privilegj ka Zvicra, megjithëse zviceranëve ka rënë ndeshjen 5 mëngjesit, domethënë unë që ndjek pak të ata. Themi pak te Franca, bëjmë pak serioz te Franca, se aty pastaj atyre duhet i heqësh kapelen. Si bëri ai Deschamps? Si u ul Mbappés? Çfarë tregon ajo? Shumë vetë ishte një pamje shumë e bukur. Kanë anatemuar, domethënë, edhe i kanë thënë që ke humbur personalitetin, edhe si më thënë bër vegële Mbappés. Asgjë nuk është e vërtetë. Asgjë nuk është e vërtetë. Çfarë nuk i kanë thënë Mbappés? Do Mbappé prish grupin, Mbappé është lojtar egoist, u bë cop që çnonte Olize. Ai Olize është një ndër lojtarët më të mirë të botës, por nuk e njeh fort mirë portën. Ai ka më të thjeshtë për shkuar nga larg. Nga larg se sa unë nuk kam pa lojtar si Olize. Po e mori topin ai mes linjave. Aty është gjithë ka një lloj thjeshtësie më vllaj që ka natyrale. Në anën estetike ti dallon skuadrat e mira nga wingerët. Cilat janë skuadrat mira. Barcelona ka Rafinhën edhe po themi Yamalin. Kush është skuadra tjetër? Bayerni ka Luis Diazin edhe ka Olizen. Arsenali le të them Sakan edhe dikë tjetër, am kupton në City po gjithmonë ka pas winger se ka shpenzuar çimet e kokës Pepi. Kështu që këto janë skuadrat që kanë edhe Real Madridi që ka Vinin edhe të tjerët. Pra këta bien sy. Këta janë lojtarët më të mirë. Bota për këta vuan sepse ka rënë cilësia, ka rënë nuk është më ajo cilësi lojtar. Sot nuk është super ekip Franca ai dallon nga të tjerë sepse ai hyn më shumë driblim, ai merr më shumë përsipër, më shumë se sa Dembélé, domethënë ai kap dhe zonat. Edhe nuk është lojtar egoist. Ata shikosh, ai nuk ka shkuar asnjë gol, por nuk mërzitet. Se çfarë vura reu në botror në të gjitha ndeshjet, por që pothuajse 90% i kanë parë që sot mjafton të kesh, nëse ndjesh inferior, po them edhe disa ndeshje që e kanë zbatuar këtë taktik, nëse ti ndjesh inferior ndaj një ekipi të madh, mjafton që ti mbyllesh mbrapa dhe shumë e vështirë është përveç Francës që të mund të bëhet dem, asnjë tjetër s'bën dot.
Spanja deri diku po duhet të ketë në formë dy lojtarë të krahut. Mua m'pëlqen kjo që the. Ti bashkohem Alketit vetëm për një gjë. Po. Të gjitha ekipet sot, po ti shikosh më të suksesshme edhe në nivel klubesh, po edhe në nivel kombëtar, janë ato që kanë krah të fortë. Po. Sepse ato kanë plan A, kanë plan B, kanë plan C. Krijojnë hapësira Edhe në qoftë se një ekip tenton të mbyllet, këta e kanë planin A që kanë atë me dy krahat që të zbërthejnë. Dhe në qoftë se një ekip luan më i hapur, tenton të sulmojë, sigurisht s'ke ku shkon se fiton te terren. Gjithmonë më pak lojtarët sot Lorenz hynë në dribblime, në duele drejt për drejt. Po shikom edhe talenti mungon. Këta janë ata që bën shumë herë. Këta e kam të uazuar tani, po o e kam nga Redi, se kam edhe një polemik tjetër me Redin, po e kam pak më vonë. Që kur kishte qenë një turne Redi në Itali, në rregull, dhe ishte edhe Shqipëria, atëherë kur ishte drejtor, dhe ishte Italia, Spanja, dhe thoshin të gjithë ekipeve ju thoshin, italianët i thoshin paso, 17 vjeçarëve. Spanjollët i thon triblo. E kupton diferencën? Ku ke italian që triblon? Me topin ndërsa atje kanë lizje. Dhe ndaj jemi këtu ku jemi, që ore futbolli ndaj Shqipur e ke vëre ti këtë gjë që ja la topin të Gjermanisë, ja la Paraguay dhe u duk te Gjermania sigurisht në një super ekip. Ndërkohë që s'po bën asgjë. Mbaj 80% topin, zero. Kjo është diferenca e madhe ose Hollanda me këtë që se këtu e kam debatin edhe mbylla, sepse dje e nisa debatin me Redin që tha s'ka shans lojtarët e Hollandës të dëgjojnë trajnerin. Po që ja që janë nga kështu pra. Se kish dalë vetë trajneri sot dje. Po dëgjosh se s'ke si bën ndryshe. Po trajneri doli Kuman dhe tha që unë duhet të luaj me 5 mbrojtës. Hollanda me 5 mbrojtës. Ka pas problemet me grupin. Ka pas problemet. Po, ka pas dhe problemet nda me grupin, gjithsesi, ka pas. Pastaj si nuk arriti ky trajner, se edhe spostohemi nga Franca, po si nuk arriti Hollanda të marri maksimumin e Malen, vinte në një formë. Po çfarë flet mo ti Glen, po shikoja. Ai kemi diskutuar. Itali duri si Ronaldo. Malen, po është kampionati italian, kjo është diferenca. Në 5 muaj, po se nuk janë më të njëjtat mbrojtës. Në 5 muaj Malen ka qenë kaloi gati Lautaron dhe mori atë kapo kanonierin, të merri të bëj goleshnusin më mirë. Por çfarë ndodh? E vuri ndeshjen miqësor me Uzbekistanin, u bë padrejsi Uzbekistanit, u dha kartoni kuq, u dha penallti New York përpara, se sa të fillonte botrori dhe Holanda ishte për turp. E masakruan gjithë Malenin edhe trajnerin, pse e fut. E futi ndeshjen tjetër prap titullar. Të gjithë po shnonin, Maleni nuk shnoi. Përkundrazi, kur kishte rastet, nuk pasonte, shokët i pasonin, ky nuk e bënte me të tjerët. Pra shumë egoist, Malenin ka pas 4 trajner. Asnjëri nuk e ka parë si pyk. Asnjëri nuk e ka vendosur. Vetëm Gasperini ja gjeti Chelsea. Gasperini nuk i ka gjetur gjë për ka halli se te Roma. Kishte shumë ja la Chelsea, ja la Beça duash. Morëm lirë dhe shfrytzuam. Unai Emery tha, më fal, të heq Oli Watkins, që është ai që është dhe të fus Malenin në qendër, tha. Pra nuk ndodh. Dhe ky ikun në mënyrë demonstrative, por problemi është tani në ndeshjet e fundit, kur e futi titullura nuk dha. Kur e çoi në krah, që kishte detyrë për të pasuar, ky prapë tenton të futej nga qendra. Dhe herën e fundit Wim Kift, që është Lenci, duhet ta mbani mend, Wim Kift ka qenë një ndër sulmuesit e mëdhenj, madje ka qenë kampion Europën të 88-ën. Tha, kur një futbollist kalon, që bëra gati për ta intervistuar, kur kalon me celularin në dorë, tha, që merr celularin dhe bën gjoja sikur i ka rënë zila aty që do dali para gazetarëve, nuk do të japë intervista, Maleni ishte krejt izoluar nga lojtarët e tjerë dhe ka dalë me celularin në dorë, edhe hapi aty sepse s'donte të jepte përgjigje, por e kishte larguar nga grupi. Pra, ky edhe nga pjesëtarët e tjerë të grupit nuk po filloi prishe pa grupi, prishe gjithë. Nuk ka këtë problem ka. Po ndodhi diçka. Holanda ka dhe atë mallkimin se tani mas 26 vjetësh, penalltia të gjuhet enkas në të njëjtin vend, në të njëjtën mënyrë. Si japi në shtyll. Në 2000 Po ditën ditë, po ditën datë. Gjuan Babaj për Hollandën, Patrick Kluivert shtyll. 5 penallti Holanda atë pas ditës. 26 vjet më vonë, Gjuan Ibiri e njëjta shtyll jashtë. Po gjithë lartësi, po në gjithë vend. Historia Po deri hedhur përpara kohës. E botrorëve. Edhe mos beso te livet e të shamanët. Ai është Rigani ganez e mori në qaf. Ju them një gjë bukur. Tani ashtu u bë një, nuk e di, është një luftë tash është fut Kina, sepse ai Ganez do të mallkoj Argjentinën. Që të ndaloj Argentina që të dali tani. Pastaj Kina po punon nga ana kundër që të vazhdojë Argentina, po ndodhin gjëra të tilla. Kjo është bukur fort. Gjithsesi
Cila? mua më ka bërë përshtypje, i njëjti Shtrigan, ky magjistari i Ganës, ky që ka mjesër sporti, ky paska, ku se disa pasojë, Harry Kane ka edhe me kalibër thotë, këtë ndeshje bësh gol, janë nga 2 metra, humbi Kane, 2 metra dhe Kane shikon di çuditur shokët si e humba unë, e ke parasysh ka përgjyrë se efekti. Dhe ky ka thënë, shiko, Portugalia nuk duhet sforcohet shumë, unë e shoh kampion bote, tha, vetëm 17 litra whisky dhe 17 litra shampan duhet i derni patjetër në ujë të rrjedhshëm. Ti derë në pini. Ose tha me një lagun, thash me vete silleni këtu në Karavasta. Dëgjoj Alket, se diskutimi është ky që se po e bëjmë edhe shumë kaq teknik, ata që na dëgjojnë do lënë timonin dhe do kthehen se do bëjnë shnim. Tani pyetja ime është e thjeshtë. Pse kaq diferencë madhe ka Hollanda, lojtarët e Hollandës me ata të Marokut? Që të zvoglohet ashtu Hollanda. Maroku ka ndryshuar drejtimin. E kishte Valid Regraui dhe ky që ka marrë, ky është teknicien, ky shumë i zotit. Ky ka qenë trajneri i moshave të Anderletit. Ky ka lindur në ky ka dalë te kampioni, ky ka lindur ty edhe më pëlqeu edhe në diçka. Dhe i ka pas ta lojtarët e moshës. Jo vetëm kjo, po më pëlqeu që në një moment e nxorja të Boadin jashtë, që po flet gjithë bota për atë, pra tregoj që trajneri ka karakter dhe ka grupin kontroll. Ku nxjerr lojtarin e mirë, thotë, hajde, ulu që thotë se s'po luan mirë, diltu, po luan mirë, do thotë që ai e kontrollon gjithë grupin. Unë po lexoja edhe kjo është shenjë pozitive për trajnerin. Një intervistë për këtë, domethënë që se Alketit për trajnerin e Marokut. Për trajnerin e Marokut, se nuk kam çfarë tani unë Alketin se kundërshtoj të dotë. Maroku e meritoi. Jo, më se kundërshtoj unë. Më fal. Ja që pikë do të unë jam unë ti e kundërshton vetëm diellin ka pikë të dobët se djersit shumë. Po foli Livia, mbaroi Maroku e meritoi, stër meritoi. Tre pritje të Bruggenit. Dhe unë jam dakord që Holanda nuk duhet luante me 5 mbrojtësa, por po të luante ndryshe. Domthon, okay, ai kundërshtohet sepse Holanda u skualifikua duke mos dhënë maksimumin. Por do të ekspozohesh ca më shumë. Po jo, po pse si ka lojtarë të Hollanda që të luajë ballë për ballë me Marokun? Jo, më ka unë mendoj që ka qenë shumë e brisht. Shiko tani edhe një herë Alket. Diskutimi është ky. Statistika pse vazhdo, mbaroj ti të filloj. S'ka gjë, se jepi. Të vazhdoj. Atëre. Shanset që në çerek finale apo çerek finale bie apo gjysmë finale. Spajnë-Francë. Spajnë-Francë. Që të luajë Spanja me Francën, në çerek finale duhet i bie. Po ishte Marok-Francë kanë përshtypjen. Gjysmë finale. Po, gjysmë finale. Madje më fal, për ndeshjen Marok-Francë, sepse kanë filluar të bëjnë llogaritë që tani Francë llogaritet janë 1,5 milion maroken dhe 45% janë me pasaport. Imagjino këta kur fiton Paris Saint-Germain, edhe djegin makina e djegin rrethinat. Imagjino të dalin këto të dyja, nuk ka rëndësi kush fiton, ata djegin Francën. Spajnë-Francë në gjysmë finale është ndeshja më e mundshme që të ndodh me 23% mundësi. Spajnë-Francë. Në gjysmë finale, në këtë krah. Francë. Po. Në krahun tjetër, gjysmë finalja më e mundshme është Argentinë-Brazil, 19%. Ndërsa që në krahun e Spanjës, pra, të dalë Maroku, që pra të luhet një Marok, Spanja është 10%. Pra gjysmë. Sipas parashikimeve, Spanja mund të eliminojë edhe Austrinë nesër, por edhe Portugalin në rastin që mund ndeshet me Portugalin në radhën. Me Austrinë domethënë nuk e di ç'mendim keni, po ajo biskota ishte kështu, ishte kek nga këto, ishte. Sikurse domethënë un kisha jo kisha, po as e mendoja fare Suedin se po më thoshtin diçka që Suedia mund të transformohet. Dhe për shifra tani do pyes Livian, kush del golashnuesi i botrorit? Me çfarë po tregojnë lojtarët në këtë pikë? Messi dhe Mbappé janë me kotë të barabartë. 43%. Kush mendon që mund dali, Livia? Messi apo Mbappé? Mbappé. Dhe pastaj diferenca është 43% ta dy. Diferenca me vendin e tretë që është Haaland është 6%. Ka se Haaland një ndeshje mund të bëjë. Livia informacionin është problemi. Jeta ka gjithmonë të papritura, prandaj ti duhet të jesh gjithmonë gati. Mbrojt gjithçka që ka rëndësi për ty, sepse tani është më e thjeshtë. Sigurohu vetëm me një klik në Atlantic. Vizito atlantic.com nga celulari yt. Në kategorinë bli online, zgjidh siguracionin që do. Pron, shëndet ose makinë. Plotëso dhënat dhe qëndroj sigurt vetëm me një klik. Atlantic, 25 vite që kujdesemi për ju. Ka ndodhur dhe diçka. Sot në orën 10, një korrik, ora 10, FIFA publikon renditjen botrore. Franca ngjitet vend parë, duke zbritur në vendin e dytë Argentinë, vendi i tretë për Spanjën. Publicitet dhe kthehemi më njëherë pjesën e dytë. Kthehemi në pjesën e dytë me Livian direkt.
Koha më e mirë për të shijuar një ndeshje me shoqërinë e duhur dhe ofertat e duhura. Në Spar gjeni gjithçka që ju duhet për të shijuar çdo moment të ndeshjes. Bira nga markat më të preferuara, snack dhe shoqërues të shijshëm, djathra dhe prosciutto. Oferta speciale për shumë produkte në Spar dhe Interspar dhe përfitoni nga këto super oferta deri me datën 19 korrik. Spar, pranë familjes çdo ditë. Sot luan Anglik-Kongo në orën 6, Belgjik-Senegal në orën 10 dhe në orën 2 të natës Bosnia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto janë 3 sfida që do të luhen sot. Kishe diçka për thënë për Francën për ta kompletuar? Në fakt, Franca ka bërë përshtypje dhe duhet ta lidh mua pak skuadra përfaqësuese më kanë impresionuar. Brazili 82-86 me Tele Santana, që konsiderohet shumë i madh, dhe Franca 82-86. Franca 82 ka pas Michel Hidalgon dhe ka pas 86 në trashëgoi Henri Michel që i nxori në 84 kampion olimpik, dhe Franca ka pas atë karre magjik, quhej domon katrori magjik, sepse kishte Michel Platinin, Alain Giresse, Luis Fernandez edhe Jean Tigana. Dhe kjo katër që ka qenë fenomenale. Ta në Franca, mua më duket sikur po i afrohet. Dhe shkon tek skuadra më perfekte që konsiderohet është ajo me 5 numra 10. Është 1970 Brazili i Mario Zagallos. Ai ka pas Gerson Rivelinhon, me sushon me tipara sulmuese, Tostao, Jairzinho dhe Pelen. Mua më duket kjo Francë e atill, madje me 5 apo me 4. Mua më duket me 5 apo kush ishte 5? Karre magjik ishte me 4. Kush ishte 5? Tani këta janë 5 sepse mua më duket Rabiot me sushori me tipare, sepse madje Franca luan shumë mirë kur luan pa Konen me Chouameni, Rabiot. Po ta shikosh ka bërë ndryshim. Ka bërë ndryshim me 4-2-4. 4-4-2 bën shumë kollaj, por 4-2-4. Ata janë pa përmbajtshëm. Imagjinoj një skuadër që ka probleme për shnuar në golin, do ta tërheqë një gol patjetër nga Franca, nga kjo Francë, sepse shumë niveli i lartë në aspektin teknik. E di kush është edhe një gjë tjetër. Problemi mund ta kenë në mbrojtje sepse nuk janë testuar. Që dje më befasoi dje që është Mbappé është i lumtur. Pra, është shumë i lumtur. Ose ndoshta e ka kuptuar, ndoshta e ka ndryshuar. Ka një energji shumë pozitive kur shikon në fytyrë. Po shkojnë gjëra shumë, më duket i qetë. Ai kur është i lumtur pastaj ka kaluar 2 teste, ka kaluar Franca, Senegalin, po shkojnë gjërat shumë mirë. Senegalin dhe Norvegjini ka pas ndeshje. Senegalin dhe Norvegjini ka pas ndeshje. Suedia, do ta shikoni pas disa vitesh, ka gjithë potencial brenda. Lojtarët i ka dhe nuk jam i sigurt do ta mbajë Grand Potter, sepse kjo mund ta josh Suria këtu, sepse suedezët kanë thyer rekord botror. I pari ekip përfaqësues i skualifikuar për botror pa fituar asnjë ndeshje në fazën e grupit. Kaluan grupin edhe. Jo, asnjë ndeshje në fazën e grupit ishim me Kosovën. Po më bravo, kualifikuan nëpërmjet Nations League-s. Por Suedia ka për thamë kaluan dhe grupin bëri fitore me Tunizin, mbaron punë. Ndërsa nga këto vende të tjera, Franca më thash, unë do ta kisha vër këtë pyetje. Nëse do doje, ishe trajner, ju të dy. Jeni trajner një skuadre, cilën përfaqësuese do evitonit? Një përgjigje do jep. Nga çfarë kemi parë deri tani? Nga 5 futbollistët më të mirë aktualisht, 3 janë të Francës. Edhe 2 tjerët janë. Ka dhe një statistikë që më kujtuat tani sepse s'kemi kohë por ishin 832 lojtarë në fazën e 1-16-ave, gjithsej. A dini se sa kanë lindur në Francë 100? Në ata vetëm 26 luajnë për Francën. Tjerët janë që gjithë shpërndar, por kanë 100, pra imagjinoni 100 janë 12%, po ta kthejmë përqindje unë, 12% të 32 skuadra kanë lindur në Francë. Franca i ka mundësit. Franca ka hiqet ata lojtarë titullar, vure veten në vështirësi. E shikoj se sa ka mbrapa. 3 më fare ka lënë pa marrë zimert e dot. Atë luan Sherki. Rinde pak e Anglia sepse sot luan me Kongon, ndeshje në letër që Anglia mund ta fitojë. Rikthehet Declan Rice, do të jetë në formacion të paktën sipas lajmeve që thonë në shtypin anglez, mund të luajë që nga minuta e parë. Shumë e rëndësishme. Kështu që është një ndeshje që do t'i bënte mirë botrorit nëse Anglia do fitonte, sepse do shihnim pasaj një Angli-Meksik historik. Anglia është më e kopsitur me Declan Rice. Edhe nuk diskutohet që Anglia do të luajë në mënyrë më disi më hermetike, sepse nuk do të hidhet në aventurë. Republika Demokratike e Kongos 20 ndeshjet e fundit nuk ka humbur asnjë më tepër se me 1 gol diferencë. Nuk është skuadër që mund. Skuadër e fortë, domethënë në mbrojtje. Shumë robuste. Edhe ky këtë ka bër, të njëjtën gjë Desabre. Edhe ky ka marrë lojtarët, asnjë lojtar kongolez, më kam përshtypjen vetëm një portier që ka lindur në Republikën Demokratike të Kongos. Aty janë po. Ndeshja sot luhet në Atlanta. Është një ndër stadiumet më të mëdha, Mercedes-Benz shumë. Si është bërë, domethënë bota si është sa është zvogëluar bota e futbollit, te kjo që thot Alkedi që
Mendo tani ti ke Republikën e Kongos dhe që mund të ketë lindur një aty, të gjithë janë nëpër Evropë apo nëpër botë. Dhe rasti tipik ishte edhe rasti Marokut që kishte edhe disa përplasje interesante sepse lojtarë që kanë lindur në Hollandë, shumë atje. Dhe ishin 3 nga këta Mazraoui bashkë me 2 tjerë që kanë lindur, kanë luajtur dhe me lojtarë dhe nuk e di tani a e kanë refuzuar ofertën e Hollandës apo thjesht i kanë. Po, nga që Holanda ka jashtëzakonisht shumë lojtarë, prurje dhe nuk i zgjedhur gjithë me vendin e vet ta marokenët. Se kështu Boadi për shkak që përfundoi tek Maroku, është thjesht për pak kënaqësi sepse ishte 16 vjeç kapiten i shpresave, i 21 vjeçarëve, pra ai ka përcyer etapat, i ka djegur, ai ishte lojtar shumë i mirë, por Didier Deschamps nuk ka ku ta fusi. Në fakt është treguar realist. Mua më ka përshtypur diçka që Didier Deschamps luan kaq lirshëm sepse hynte trajner konservator, por është sezoni i fundit dhe ka thënë, do t'i lë të luajë lirshëm me siguri. Pa dëgjojmë. Livia, pyetje. Po më lejoni tani të flasim dhe për një nga kryefjalët e këtij botrori. Tani Erling Haaland ka deklaruar që goli që ka bërë ishte po më i shëmtuti që ka bërë. Me taka i rënë. Nuk e di, donte ta stoponte më duket. Edhe pse bëri një hap, po mbi dhe një tjetër që ishte goli i sigurt Livia që megjithëse i ra mirë, Hoçi në port. Dies ka bërë ndeshje të mirë Haaland, domethënë ishte komplet i shkëputur nga që gjithë analistët, që gjithë specialistët e kanë vlerësuar me një notë jo fort. Bëri golin, ai nderon. Goli është rëndësishëm. Sidomos erdhën Shikoj, atje se ti më njeh shumë mirë për vitet, po unë e njoh futbollin shumë mirë. Që mirë normal sepse ke qenë pjesë. Suedia përveç diskutuam edhe dje përveç 3 të parëve që i ka cilësor shumë. Elangën, Aleksandr Isak edhe Gyökeres. Jo Isak, ai ky more Sorlot. Për Norvegji, Mezin e fushës dhe mbrapa i ka lojtar. Po luajtën mirë ata. Dyshja e qendrës. Sa kohë kishin pa kualifikuar një round, mos gaboj. Që round ata kanë shumë. Botrori Amerikës do të jetë në fundit ata kanë mundur Italinë. Sa vite ka iska më pjesë. Italinë në New Jersey. Po ajo ka qenë. Dhe ishte fitore e fundit. Dhe diskutimi ishte që Haaland, domethënë edhe justifikuan pak paraqitjen jo të mirë sepse Haaland duhet ta furnizosh, nuk e furnizoni si duhet. Madje për mua dje dikush e lojtari më i mirë për mua, për shtyrin tim. Lojtari që luan me këtë ekipin norvegjez që Berg që ai me sfushor çfarë lojtari ai. Por shiko, ka një diçka, domethënë e interpretoi mirë ndeshjen trajneri sepse ka eksperiencë. Tani ka kaluar më shumë ndeshje si trajner se si futbollist, sepse ka qenë edhe lojtar i Zotit, por ka bër zgjedhje të guximshme, la Arsenal jashtë sepse mendonte ndeshjen shtesë dhe ta fuste të më vonë. Kam përshtypjen që aty u nxitua trajneri Bregut Fildisht. Kam përshtypjen. Si mendon ti Norvegji Brazil? Do bëj rezistencë Norvegjia? Brazili do ta ketë shumë të vështirë. Brazili ka probleme të mëdha në mesën e fushës dhe aty gaboi Japonia që nuk e sulmoi, hoqi dorë nga sulmi sepse Japonia kishte hequr çave Brazil. Ti mendon që mund ta ngacmojë Norvegjia Brazilin? Çfarë flet? Japonezët nuk nxorën topin, e kishin 2 herë për ta nxjerrë goditën nga këndi topin dhe psuan sepse golin dyta shumë nga i gabim. Japonia është metodike. Japonia është skuadra e rrezikshme. Japonia është skuadra si Zvicra. Zvicra është këtu. Nuk kanë Itali. Brazilin shumë lart. Pulsin e ka 60. Ata janë po njësoj. Dje më ka bërë përshtypje që Ra fizikisht skuadra Bregut Fildisht, kjo më bëri përshtypje. Frank Kessié kishte 20 minuta që duhet ishte ndruar. Ai për shembull Amad Dialloja nuk mund të rinstoj, sepse ai ndryshoi lojën. Kështu që këto janë gabime të rënda. Unë fola mirë për trajnerët. Edhe dolën 9 skuadra afrikane nga 10. Tani u eliminuan sa? Afrika e Jugut, kush është Tunizia që u eliminu në grup, edhe kjo 3. Por ama janë 6 të tjera. Kështu që unë pres rezultate të mira. Republika Demokratike e Kongos ka përqenë kundërshtar i vështirë për Anglinë. Anglia nëse do ta zgjidhë me situatë standarde, se unë kam parë një lloj ngërçi. Unë kur më ke pyetur një nga emisionet e mëparshme, kam thënë Angli, Holand, Portugali i kategorizojnë një kallëp sepse janë skuadra që rrëzohen në presionin e ndeshjeve të mëdha. Kjo nuk është ndeshje fort e rëndësishme. E këtu presion nuk ka Kongo, presionin do ta ketë Anglia, por me gjithë ato cilësi që ka skuadra,
përsëri do të jetë në gjendje që Nuk kaloj përpara. Me Ganën ju bë padrejti Ganës, meritonte të humte, sepse luajti keq. Vetëm ndeshjen e parë me Kroacinë, por kjo është Kroaci e lodhur. Dy parashikime për ndeshjet e fundit që mos se 2 minuta kemi. Po. Belgjik Senegal, si e mendon? Jo Ka gjatë. përqenë ndeshje shumë e vështirë, por besoj që Belgjika do ta kalojë. Do kaloj. Do ta kalojë Belgjika. Po kaloj vetë në rregull kanë ato. Çfarë presim më? Shikoj, nuk ka pas performanca të mira, do. Edhe mirë, ka po shumë kaloi kritika, hyn ka shumë 6 kritika, meqe. ka shumë kritika për De Bruyne, është kthyer Doku, sepse ndoshta e Doku vuajtën. edhe- Derisa De Bruyne është një hije shumë e shëmtuar, dhe ai kur u largua Mirë, tani largua- Lukaku mos u nxito, Edhe bëri gol Lukaku nesër ka në fundit. marrë- Ka një hyn me një moral tjetër tani në fushën e lojës, se gol kur bën gol je më i qetë. Dakor, Vazhdon. Lukaku bëri edhe gol. sezoni që ka pas te Napoli, por Lukaku nuk Ai s'po nuk luan mirë, futet. dekat lera, ai s'po shfaqet në atë nivelin që Po pritet. Belgjika i ka lojtar me Selemakers, ka lojtar sa duash, por problemi është që ata në momentet e atë pjesës kontingjent fundit kanë duket për të avancuar dhe i round, ndoshta po Po. prap Senegali duket Senegali është ekipi vështirë. vështirë. Nuk ka mbrojtjen, Dhe unë nuk ka them mbrojtjen me- që ka pas dikur. Dhe unë Edhe them ai me është problemi. vështirësi, po do kaloj Belgjika. Do kaloj Belgjika, mos harro, Senegali është Jo, gati di, me gati vështirë- kampion në fushi Ta thash pra me Afrikës. vështirësi Po pra, po thash. ka më tepër stolë dhe Ti i ka Livia si kaluar. shikon? Unë kam pas Senegali ka pas kur grup ka luajtur lehtë. me Francën, mos Po. e bofsha dhe me të thënë të drejtën më frikson Senegali edhe nuk do jetë as pak Jo, e lehtë lehtë, për jo, Belgjikën. jo. Po mund të kaloj edhe Senegali sepse mbrojt mirë. Unë mendoj që mund të kaloj Senegali. Kam të dyshim. Amerik Bosnjë, ndeshja e orës 2 të natës. Një ndër ndeshjet më të qeta kam përshtypjen me atë entuziazmin Po. që kanë. Po, dhe unë them kalon Ndoshta një Amerika. dorë, po patën probleme nga edhe gjykimi, një dorë duhet. nga gjykimi. Ai Dzeko dhe Alexegovic nuk do arrin të sepse radhë. unë e shikoj në një prizëm tjetër, domthon. Këtu kanë fituar do një kanë rënë me top. Kanë fituar 2 fishin e atyre që kanë fituar në Olimpiadë francezët para 2 vjetësh. Aq shumë don 10 herë më të shtrenjtë bileta për një rrugë fare të shkurtër në New York. Jo, me- $420 Dhe janë bileta gjithë me ato para. lirë të Gjermania. Tani- Se më fal një detaj. Se ju kishte bërë Gjermania gjamën FIFA-s. Se kishin për biletat për ndeshjen e radhës, se kishin të sigurt që kalonte Paraguay dhe tani ju kanë ngelur Në dorë. se kishin Ja, çuar, bukur. se FIFA i rishet biletat dhe merr një përqindje. Po, unë e di. ble dhe rishet. Çmimet vinë gjithmonë duke u Pra rritur. ju thoni që Amerika kalon i Imagjino lehtëshëm. se sa keq do ndiej Trumpi apo gjithë tjerë. Lehtëshëm, Ka kaluar thoni ju? Kanadaja. Ka kaluar, m'fal, ka kaluar Kanadaja Po, dhe ka s'ka kaluar Amerika. Meksika. Qa Do thu- kanë kaluar këto të dyja. Amerika, Shtetet e Bashkuara mendoheshin të parët dhe këto të dyja mos S'ka kalonin. pritshmëri nga Shtetet e Trumpi do Bashkuara. jetë vari. Do ishte për do japi kupën, do jap kupën Trumpi në do ndeshjen jetë e varë. Pra fundit. ju thoni që Amerika kalon Është lehtëshëm. ndeshje më e sigurt. No, nuk kam pritshmëri Sot është nga ndeshje Amerika, më e më vjen sigurt. keq. Po ç'a thoni? Bosnia. Lajmi i fundit para se ta mbyllim që Jurgen Klopp është i hapur për të Për të marrë marrë kontaren e Gjermanisë. Ikuaj Nagelsmann. E ka thënë, e ka Mund lënë ta marrë kuptohet që kur ishte në Në qoftë se Nagelsmann largohet, ka bërë gabime të rënda, Glen, Jurgen e Klopp mund meritonte. ta marrë. Ka bërë gabime shumë të rënda, sepse domthon Kimmich ka thënë gjithë sezonin e ka përdor Bayernin në vend tjetër, ky e përdori. nuk e pranoj në krah. këtë, nuk e pranoj. Pastaj, E di pse nuk e pranoj. Brownin, nuk Janë ishte disa lojtar ndeshje për ku- Brownin. Shiko, janë disa ndeshje ku çado që thot trajneri, ekipi e fiton se kundërshtari është shumë i dobët. Tani fitohet ndeshjen. Po mi pra, krijoi raste. shumë i papjekur pra, papjekuri, Po ç'a bëj? Lan në një jashtë ai. Se dhe për Kimmich që akuzuar Ju pjesë të e dytë duhet të të futin lojtar, qendër. Lenart, Karl, Ai e Serge prishi, Gnabry ai- edhe Schlottenberg, ai e Nico prishi. Schlottenberg. Ai e prishi Dakord gjithë edhe kjo. historinë e mbrojtjes. Por problemi është ti nuk mund të pretendosh që mban topin Gjermania nga dalt, pa ngacmuar, gjithë skuadrat që mbajnë topin. Don po del jashtë mode, gjitha këto, madje statistikisht ishte provuar që tani skuadrat që po mbajnë topin dhe që kanë një përqindje shumë të lartë pasimesh mbrapa te portierët apo te vijë mbrojtjes, janë duke humbur ndeshjet në mënyrë shembullore. Kjo i ndodhi Gjermanisë, kjo i ndodhi Turqisë, kjo po i ndodh gjithave. Edhe sa minuta kemi Eri? Eri jemi drejt fundit. Eri jemi drejt fundit. Alket, pra tham, Amerik, Belgjik, Angli, këto janë skuadrat që kalojnë përpara. Unë them emra tjera. Nesër në orën 2 do t'i diskutojmë përsëri këtu në pasos. Livia, si është me parashikimet? Livia, si është me parashikimet? Magjistari Ganës, Seriozisht? Magjistari Pasos. Falenderoj Angli. Alketi, Lorenzo Zemini dhe Livia, nesër shihemi përsëri në paso. Magjistari pasos është Livia.